Gente, porque qualquer coisa tem. Nunca trocou bem. Ela não gosta de estar para mim desse dia. Eu quero só ter uma. Se não computou, deve não, e poucos são escritos. É verdade. Você está nem. Ela me disse que eu tenho que escutar, eu não estou aqui que me dá. Po shumë a krejt ma ka për shtrejnë. Po të bësoj, të isha pse, se të gjithë isha së mërësi, të isha shumë. Jo, këtu jo, këtu jo, këtu jo. Ome kam që kam që super po të shtetë në shpërë, interesant. Po të tjetë në sezën. Sa me t'i zdia si gjë për mua, ku më ke pati mu për natë për klapi, jo? Jo, jo, po thamë. Ani, po që ki? Jo, mirë, jo, vishë po thamë. Ani, rritani, se kam abet e tjera. Amo, ki mara klub, e ki... Olaj pak me rak i kam, po. Jo, olaj pak, po këtë gjësi shumë, e di janë. Ani, do t'marë dhe ty kur dalë. Edhe që shumë. Ne dalëm pa, shkejt edhe. A di që mi e orë mundësia. Qere hej, o i shkurt. Shkurt. Në që më përqe? Shkurt. Shkurt. Me po? Jo, mundësia, pësoj. Me marrë mundësia mua, këtu, në Ameriki këtë direkt. Me marrë mundësia. Më bëjnë a bukën a jo. E kam bëjnë bukën, e keni gati, veç. Kur tulli një kode? Po da, jo. Që këtë bëjnë? Vez djera, ka jogurt, ta një rrë, ta një djatë, ta një rrëqinë. Shka ko, a ko djatë, ta nëjse në? Mhm, keni gjitha. Vez dhe vërguar, apo do greku. Ama ja unë. Ama unë këtë e kam keqe, dhe unë gjitha e kam thonë. Unë e kisha i parën gjenë keqe. Unë gjitha e kam thonë, kër futëm këtu, që ku isha jashtë në qaja. Qaja, së unë e tre që do në nëndë në pota jashtë. Unë jam shumë i lidhër me njerëti, që ku shumë ki dhe me ty, më prekim shumë, a kopton të ka lidhja me dashën, përse në nga lidhën. Edhe unë e dija e vitë me gjë që mu më të ndjenë shkeqë. Jo juve këtu. Edhe se zimë një kalonë, nuk kam problem. Se e ke mujtë pozë. Ama në vitë me gjë që mu më të ndjenë dhe që pota jashtë. Njërëzit që unë jam së. E shumë veç këtonë e kam për shkerë. Pa, mujtë atjelë me pikë normale, që e në thua? Se më duke cikur do më basë si që. Në më basë shumë njërës. E ta shumë në po të të me jetu, se s'kam që anë ka marrë. E fiksej më ndestimi që ka marrë për i qëllim e sënim e gjitha që. Në sa një se kemë po. Ta i të i avan. Jo në mejtë. Në zga po. Kërë gjerë për shumë në të në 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 në